për të mbrojtur drejtsinë dhe për të hetuar çdo që ka nevojë të hetohet, pavarësisht nga pozicioni apo pasuria e tij, për ta bërë Shqipërinë jo vetëm më të pastër, por edhe më të fortë, edhe më të pasur. Ndërsa fitoni përvojë dhe suksese, puna juaj po ndërton gjithashtu një BKH që do të zërë vendin e saj për krah FBI-së amerikanëve dhe kolegë can be botës së BKH-ja shqiptare mund të jetë një partner i besuar në hetimet penale. Kre prokuror Kraja, do të regosha e pakujdeshme nëse nuk të shfrydzoja rasin për të uruar spakun dhe prokurorin e posaçme në dy vjetorin e krijimit të ti. Veprimet flasin më fort se fjalët gjithmonë dhe mendoj që në këto dy vite që kur spaku është bërë realitet kemi parë një veprim që ngrihet mbi një veprim tjetër dhe mendoj që i gjithë drejtësisë për popullin e Shqipërisë. Ky partneritet dhe lidhja mes prokurorisë së posaçme dhe BKH-s është çka e bën spakun të fuqishëm në mënyrë unike dhe ju nxit që të punoni ngushtësisht çdo ditë me njëri tjetrin për të garantuar që të mbeteni të lidhur dhe që prokurorët dhe hetuesit të punojnë së bashku dhe të ecin së bashku krah për krah. Suk më suk. Viti 2021 ka qenë me të vërtet pika e kthesës për luftën e Shqipërisë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Brenda paketës së reformës në drejtësi, BKH-ja hap tani një kapitull të ri të institucioneve gjyqësore të pavarura, të besuara, efikase dhe të besueshme. Edhe më shumë ndihmë është në rrugë sipër nga Shtetet e Bashkuara. Vitin e ardhshëm do të shohim një klas tjetër të hetuesve të BKH-s që do t'ju bashkohen në këtë përpjekje. E themi shpesh të unë dhe Luigi, reforma në drejtësi nuk do të jetë e lehtë, e shpejtë apo e përsosur, por ne do të vazhdojmë të bëjmë përpara. Hap pas hapi. Dhe kur të bijem, do të ngrihemi sërish. Kur të shikojmë që kolegët tanë bijem, do të ndihmojmë që të ngrihen. Pika kyçe është që të ngrihesh në këmbë, të vazhdosh të bësh përpara, të ecësh përpara, pavarësisht se çfarë thonë të tjerët. Dhe gjithashtu qëndroni të sigurt që kur punoni së bashku me partnerë nga vende të ndryshme, do të jetë më shpejt, më lehtë dhe më e përsosur me kalimin e kohës. Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të mbështesin përpjekjet tuaja në çdo mënyrë të mundshme. Gjithashtu mund të keni besim te ne, sikurse ne do të kemi edhe tek ju. Do doja të thoja edhe që në këtë për 2 përvjetor të ekzistencës së SPAK-ut, duhet jeni krenar për faktin që tashmë jeni duke u bërë heroin e fëmijëve dhe tmerri i kriminelëve. Tmerri i kriminelëve, ata që kishin menduar që kur nuk do të kapeshin, ata që kishin menduar se mund të largoheshin, të arratiseshin, ata që kishin menduar se për shkak sepse kanë një mik, një të afër para këtu apo para atje, që kur nuk do të mbaheshin llogaridhënës për krimet e tyre, ato ditë, siç po e tregoni dhe ju, atyre ditëve po vjen fundi. Kështu që ju jeni heronjt e fëmijëve, tmerri i kriminelëve dhe shpresa e vendit. Për këtë ju përgëzoj, ju falenderoj dhe ju nxis.